Të nderuar shikues, sot në orën 11 në bibliotekën Pjetër Bogdani këtu në kryeqytet do të bëhet promovimi i librit Krimet dhe keqtrajtimet e pacientëve dhe personelit mjekësor në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës nga forcat policore dhe ushtarake të Serbisë gjatë luftës në Kosovë 1998-1999. Për të treguar pak më shumë për këtë periudhë, pra për këtë vit 1998-1999, si janë trajtuar pacientët të cilët janë shtruar në QKUK dhe çfarë ka ndodhur me personelin që ka punuar aty, ne kemi ftuar në studio autorin e këtij libri, zotrin Salih Krasniqin, për të na treguar më gjerësisht për çfarë ka përjetuar ai gjatë kësaj periudhe. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët në studion e programit të Mëngjesit. Sot pra do ta bëni publik, do ta bëni promovimin e librit tuaj të fundit që flet për krimet që kanë ndodhur pikërisht në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës, si janë trajtuar pacientët atje, si janë trajtuar edhe personeli mjekësor kosovar. Ju keni filluar të shkruani këtë libër në vitin 1999. Nga atëherë keni mbledhur fakte apo jo? Që nga fillimi i luftës, 98-99, unë kom qenë punëtor në Qendrën Klinike Universitare në atë kohë dhe kom pa keqtrajtimet të cilat janë bërë ndaj pacientëve shqiptar në atë periudhë. Dhe thuj se për çdo ditë dhënat që i kom marrë në Qendrën Klinike i kom dorëzuar në Qendrën për Informim të Kosovës në atë kohë, të cilën e udhëhiqte Enver Maloku dhe Këshillit për Drejtat e Njerëzit. Kështu që për çdo ditë kanë pas informata se çka po ndodh në Qendrën Klinike Universitare. O ato nuk i kom mbledh për me menduar se do ta bëj një libër, mirë po për fat të mirë, ato dhëna sot më kanë shërbyer që ta kemi një libër të tillë. Dhe të pasqyrojmë një të vërtetë që ka ndodhur në atë periudhë. Dhe është një faktografi të cilën i kom përfshi këtu 798 pacientë të cilët janë të plagosur, të rrahur, të lënduar dhe të keqtrajtuar nga policia serbe, si dhe keqtrajtimi i personelit mjekësor në për Kosovë, dhëna të cilat i kam marrë prej PHR-s apo fizician human right, të cilët në atë periudhë kanë qëndruar në Kosovë dhe kanë mbledhur shënime në për spitale dhe në për regionin e Kosovës për keqtrajtimin edhe të pacientëve, mirë po edhe të personelit mjekësor. Janë përfshirur thash 798 pacientë. Këtu nuk janë pacientë të cilët kanë qenë prej smundjeve të ndryshme, por janë të rrarë ose të plagosur në luftë të cilët i kanë sjellë në Qendrën Klinike Universitare. Po ashtu janë të përfshirë edhe 30 pacientë në vitin 99, të cilën në atë periudhë nuk kam qenë në QKU duke punuar për shkak se gjatë bombardimeve thuaj se asnjë shqiptar nuk ka punuar. Janë 30 pacientë të cilët i kam gjetur në protokole të maltretuar dhe të plagosur, të cilët nuk ju kanë dhënë ndihmë në burgun e Dubravës, mirë po shënimet i kam gjetur edhe në protokole edhe në historitë të tyre se çka kanë ndodhur me ata pacientë. Ju keni pasur kontakte pastaj, keni kërkuar këta pacientë? Me disa vërtetën me ata pacientë që i kam pas gjatë asaj periudhe 98-99 deri në 24 mars kur kanë filluar bombardimet, me ata kam qenë edhe në kontakt edhe gjatë trajtimit të tyre, mirë po edhe pas luftës në numri tyre është lajmëruar. Ndërsa për këta 30 të cilët i kanë punë për burgut Dubravës nuk kam pas kontakt, për shkak se në atë periudhë nuk kemi qenë fare në Kosovë. Unë me 18 qershor 99 jemi hinë në QKU dhe i kam gjetë materialin. Në fillim kam marrë material dhe kam botuar në gazetën Kosova Sot përmes një gazetares në 10 vazhdime në shtypin ditor Kosova Sot, të cilat gjenden. Dhe një pjesë e tyre është edhe në libër të cilën e kam futur. Mirë po, gjatë mbledhjes së materialit e pash se po del një libër bukur i madh, kështu që përfshirë ato ato dhe mbledha edhe materialet e tjera dhe dul një numër kaq i madh. Mirë po, gjatë trajtimit të këtyre pacientëve e pash se kemi pacientë të cilët nuk janë shënuar fare në protokole.
janë pacientë cilët janë të zhdukur edhe pe QKUK-s janë të vrarë dhe i kanë marrë dhe i kanë gjinën në regjistrat të personave të zhdukur. Edhe pse në protokoll gjendet që ka qenë në spital është plagos, ka vdek në spital, mirë po më pas nuk është... Nuk ka të dhënë. Nuk dihet se ku e varros. Po ashtu, para disa ditëve pas botimit të librit më lajmërua një palë nga Podujeva i cili më tha se i ka pas 3 fëmijë të plagosur dhe vllaun në bombardimin e NATO-s në urën e Lozhanit në autobus. Dhe shiqova asnjëri përpos vllaut i cili ishte me namën Gjevahire kishte, mirë po ja kishte shënuar Gjevahire, se janë shumica janë edhe Qirilicë. Kështu që vetëm vllaun e gjeta si Gjevahire, ndërsa 3 fëmijët, edhe pse shkru në pletëshimet mi dërgoj ai e pashtë se kanë qenë në kirurgji të fëmijëve mirë, por nuk janë të regjistruar kërkun në protokoll të spitalit. Kështu si duket i kanë mshef edhe numrin e pacientëve se sa ka qenë. Unë e pritin të ardhmen që më lajmëru pacientët kush ka qenë i shtrirë në atë kohë të plagosën të lëndum, mënyrë që të marrë shënime sa më shumë edhe në ribotimin e këtij librit të mbledhën të fakte më të mëdha, më të shumta, që të kemi një pasqyrë më reale për numrin më të madh të pacientëve që ka qenë në qendra klinike universitare. Po, përveç këtyre që rezultojnë të zhdukur, pra janë në protokoll se kanë hyrë në spital, mirë po nuk dihet pastaj për fatin e tyre. Për pacientët e tjerë, në çfarë forma janë këto trajtuar? Nëse shqyrtojmë vetëm pjesën e fundit të librit, do të shihni këtu janë 17 pacientë të regjistruar ku në profesionin e tyre ju shkruan terrorist. Kjo është një dhanë që kërkun në botë nuk ndodh në profesion të pacientit me shkruajt terrorist. Për fat keq është edhe një fëmijë i cili 17 vjeçar Naim Qufaj, i cili tani është në Gjermani për fat të mirë që ka shpëtuar. Ato duke më falenderuar ndoshta mos më thonë tash më lëvidu për veti, por e kam nxjerr prej spitalit dhe e kam dërguar në shtëpi, e kam marrë disa ditë dhe më pas e kam dërguar deri në Preshev me autobus dhe ka dalë Ismet Bezeti, këngëtari, dhe ka dërguar në Kumanov, ja ka rregulluar dokumentacionit. Dhe është një periudhë bukur e gjatë se si ka ndodhur, mirë, po për fat mirë, ajo është mirë, ka shkuar tani. Edhe ai gjendet në këtë listën i vlerësuar si terrorist. Terrorist 17 vjeçar. Po ashtu janë edhe një numër të tjerë të cilët janë terrorista. Te këta ka qenë një tretman të krejt tjetër, Muhamet Kiçina, Islam Thaçi, Bislim Bislimi, Gjok Ndrecaj, një numër i madh të tyre të cilët kanë qenë si terrorista, ka qenë tretman në jashtëzakonshëm për të keq ndaj këtyre pacientëve për shkak se kanë qenë të lidhur për radiator, për kreveti, dhe rrahi athuajse e përditshme dhunë ndaj tyre, sidomos kur ne një numër i vogël që kemi qenë shqiptarë duke punuar në SKU, pasi kemi shkuar në shtëpi të nesërmen na kanë treguar se çka ka ndodhur me ta. Edhe nëse kemi dashur me ndihmu diçka ose me dhanë me hëngra, me pi më tepër, janë shkuar, ja kanë marrë dhe i kanë rreh pse kush ju ka prunë këtë. Kështu që imi kanë mes dy zjarme çka me bën me ta. Në çfarë forma ka vënë personeli përkundër dëshirës me ju ndihmu pacientëve që kanë ardhur gjatë kësaj periudhe? Falë, çfarë ndihme ju keni dhënë? Po mendoj, në çfarë forme jeni keq trajtuar ju si personel mjekësor brenda QKUK-s? Jemi kanë të përcjellën 24 orë se çka po veprojmë me pacienta. Çdo herë gjatë vizitave kanë ardhur edhe me automat me na kontrolluar edhe neve duke hyrë në dhomë të pacientëve, çka po flasim me pacientin e tjera. Kështu që ose pacientit janë shkuar me automat, kënë se përja kontrolën plagën dhe me marrë të automatet me shplu plagën duke i shkaktuar lëndime. Është një rast, Valentina Maloku, 17 vjeçare plagosur në shtëpinë Plaqic të Drenasit, e kanë prunë se s'kanë gjithë trajtim në spitalet ushtarake dhe kur e kanë prunë në spital, këta kanë përshkruar amerikanët, mjekët për drejtat e njerëzit, e kanë rreh nërsy nanës vetë, këta kanë rreh mjekët, jo policia. Këta kanë rreh mjekët, nërsy nanës së vetë,
dhe pas 2 javë pacientja ka vdekë. I kanë shumë atë për në atë pjesë ku ka qenë e lëndume. Këto janë disa të mere janë. Kam fëmi 6 muaj ditë të cilët i kanë ra me revole në balë, e ka dhe syrin e hjekt. Ashtë një fëmi 9 vjeçar i drenasit, të cilin e ka shkel tenku, ndërsa e kanë shkruar në diagnozë se është i lëndum ndeshje komunikacioni. Në realitet e ka shkel tenku dhe e këmë gjithë nga Jusuf Osmani, ishte drejtori i Arkivit Kosovës, ku një dhanë ku thotë se Sërbet kanë prodhuar tenka për me shkel fëmijët sipas një dhanet një generalit të Serbisë. Dhe edhe atë e këmë përshkrua se tenkat i kanë përdorur dhe për këto qëllime me shkel fëmijët. Ka se cili rast, ndoshta do të ishte një roman në veti për ndodhit të cilat kanë ndodhur. Pra 798 romane do delshin. Atë peripeci kanë kaluar. Është Muhamet Kiqina, një i lëndum i plagosur në realitet në Drenas, e kanë sjell policia në QKU, e kanë keqtrajtuar, kanë dashur me amputu dorën, me hjek dorën, ka pas një lëndim në nsetull. Për fatë mirë, profesor Sadri Bajraktari, unë, doktor Balboni, Arsimi, mi kanë disa, dhe nuk i kemi lejuar për me jam për të dorën, dhe sot ajo është me dorë të ngjitun, e kemi operuar, mirë po pas 4-5 dite na kanë marrë policia, prap ata dhe e kanë dërguar në burgun e Beogradit. Keqtrajtimet, maltretimet që ka i tregon, janë të merë që ka ndodhur. Mirë po për fatë mirë, ajo është sot është nashë mirë. Në atë kuptim, edhe pse ka invaliditet dorë së djathtë, është duke punuar në Kosovë, është martuar e tjera. Po, rastet e tjera, të cilat do t'i ndanit me shikues të programit Mëngjesit? Kam qasë shumë, sa që janë, me të vërtet është pa mundë me përshkruar, ndoshta tanë ditën me nejtë dhe nuk mundë me përshkruar. Gjokën Drecën, ka qenë një luftar i madh, e kanë sjell në QKU, e kanë maltretuar shumë, sa që me të vërtet e ka qenë dhimbje për krejt neve njerëz, që ka janë njerëz. Edhe ata i ka qenë për çdo ditë i maltretuar, duke shuk edhe cigaret në dorë, duke hapë plagën me automat. Për fat keq ai ka mbaruar keq në burgun e Dubravës. E kanë marrë, ma kanë hjek prej QKU-s, e quhen në spital. Në atë gjendje. E kanë quar me pas në spitalin e Gjakovës, kanë ballë në intervenim dhe për spitalit Gjakovës në burgun e Dubravës. Ditën e parë të bombardimeve, disa burgosën tjerë më kanë treguar se ka vdekur ditën e parë në burg. E vështirë me bisedu për ato përjetime që i keni ju gjatë kësaj periude për pacientët të cilit shumicën për tyre keni parë dhe vetë, se në çfarë mënyre janë trajtuar? Kam qesh shumë, ka raste, dhe qesh vështira janë me të vërtet. Një kuptoj. Mirë, atëherë, Zoti Krasniqi, të falenderoj shumë për kohën që ofruat për ne dhe për shikuesit tanë, që sa do pak përmes këtij libri po arrini të përçoni atë vërtetën që ka ndodhur gjatë vitit 1998-1999, pra për mënyrën se si janë trajtuar pacientët të cilët nuk kanë pasur alternativa të tjera për të shëruar, është dashur patjetër duke e ditur mënyrën se si janë duke u trajtuar pacientët në QKUK. Mirë po, shpresat kanë qenë ato për ato momente. Është libër i parë faktografik ku janë të mbledhura prej fakteve. Secili pacient e ka të fotografuar me numrin e protokollit dhe dhënat nga protokolli. Kështu që për asnjë pacient nuk janë fjalë të mia që unë kam shkruar diçka për ta, mirë po çka jam shkruar në protokollin serb që e kanë shkruar vetë. Kështu që është një faktografi e pa mohueshme dhe janë edhe protokollet këto që i kam gjetë janë ende, mundën se cili person me pa se është realiteti ashtu. Diagnozat e tyre është një rast për të cekur të cilin e kanë rrahë atë shumë në burg, sa që e kanë pruar një farë mënyrë vetëm me vdek në spital, kur i kanë rrahë në abdomen apo në bark, e kanë shpuar lukthin, e kanë shkyje, dhe e kanë pruar kur e kanë operuar, ka qëlluar një instrumentare shqiptare,
në salë dhe i thët ati mjekut që i ka peru çfarë diagnoze përshkruan, thët diagnozë, thët i ka shpërthy i thati. Thët kjo nuk është të shpërthymi i thati dhe kjo është shkymje e luksit, thët nuk guxoj me shkrua diagnozë tjetër. Pra në gjendjet e tillë i kanë pru para vdekjes në spital. Për rrahjeve të shumta, disa kanë vdek. Një dhanë është karakteristike se janë fëmijë, afër 40% të këtyne pacientëve janë fëmijë, deri në moshën 18 vjeçare. 281 janë fëmijë, apo 38,97% të këtyne pacientëve janë fëmijë. Një karakteristikë të cilën e kam gjetë në literaturë, thotë se Hitleri ka bën krime ndaj popullatës për Evropë e brejme, se i ka përfshi dikon 20% të fëmijëve, ndërsa këtu janë afër 40% në liber. Do të thotë është një përqindje shumë e madhe krimet të cilat janë shumë më të rënda këtu. Dhe në literaturën që kam marrë për mjekëve të pakufi, gjithsesi mjekëve për drejtat e njerëzit amerikanë që kanë qenë gjatë luftës dhe ju kam dhënë edhe shënime aty nëse çka po ndodh në QKU, ata kanë kërkuar në 98-ën nga Clintoni, i kanë shkruar një letër, është edhe këtu në libër, thonë me bombardua sa më shpejt Serbinë për shkak se është duke kaluar në Bosnjën e dytë, për shkak shkeljeve të drejtave të pacientëve dhe personelit mjekësor. Për cilin ju keni folur në këtë libër? Po, edhe janë vrasjet e mjekëve të cilët kanë ndodhur gjatë luftës, letë Gradicën ku e përshkruajnë amerikanë, këto janë dhëna të cilët amerikanët, maltretimet, burgosjen e mjekëve, për çka po janë ndihmë pacientëve të plagosur të luftës. Pra, më në detaj e lidhur me këtë periudhë 1998-1999, të ndruar shikues se gjeni librin që flet për krimet e luftës apo krimet serbe në QKU. Faleminderit, edhe me shpalosat periudhën për të cilën keni kaluar ju. Faleminderit për kohën.